Përshëndetje të dashur fëmijë, jemi në London Gjurë Shqipe, klasa e dytë. Tema është loja në tryezë. Është një tregim. Në këtë orë mësimi do diskutojmë, do të lexojmë, do komentojmë një tregim. Tregimi. Përpara se të fillojmë leximin e tregimit, e rikujtojmë pak çfarë kemi folur ne, çfarë është tregimi fëmijë. Tregimi është një shkrim letrar. Tregimi është i ndërtuar në 3 pjesë: hyrje, zhvillim dhe mbyllje. Tek hyrja e tregimit, me çfarë na njeh autori, vendin, kohën, ku zhvillohet ngjarja, kur zhvillohet ngjarja dhe personazhet që marrin pjesë në këtë ngjarje. Tek zhvillimi ne njihemi me ngjarjen dhe në mbyllje si përfundon kjo ngjarje. Tjetër, ne dim se kemi disa lloj tregimesh. Hajde shpejt i kujtojmë së bashku. Tregimin mund të jetë realist, mund të jetë fantastiko shkencor, apo jo. Janë ato tregimet ku njerëzit vënë fantazinë e tyre dhe e shkruajnë, duke përdorur figura letrare gjithmonë, sepse është shkrim letrar, shkruajnë sipas fantazisë ndodhi që ata mendojnë se mund të ndodhin ose ndodhi imagjinare, themi ndryshe. Ja, pra ky është tregimi. Shohim një pamje, çfarë shohim? Një familje. Si duken pjesëtarët e kësaj familje? Të lumtur, të gjithë janë duke buzëqeshur, janë në një ditë dreke. Në tregimin tonë nuk flitet për të gjithë familjen, por pikërisht është motra dhe vllai personazhet e këtij tregimi. E lexojmë së bashku dhe diskutojmë. Loja në tryezë. Kam një motor të vogël që quhet Lola. Ajo të shkrin gazit. Vazhdojmë. Një ditë ishte ulur në tryezë dhe po priste për të ngrënë. Pa pritur, foli. Unë nuk ha bizele, as karota, as patate, as makarona, as vezë. Nuk ha lule lakër, as fasule, as banane, as portokale. Nuk më pëlqejnë mollët. As orizi, as djathi. Kurrën e kurrës nuk do të fut domate në gojë. Ndalojmë pak. Si ju duken këto fjalë? Nuk më pëlqejnë as këto, as moll, as zërzëvate, as oriz, as banane, as gjë, as gjë, as gjë. A është pak të kanjoze kjo vajzë? Sigurisht, Lola e tregimit ton është pak të kanjoze. Vazhdojmë. Unë ju përgjigja, vëllai. Është një fat i madh sepse nuk kemi asgjë nga këto që përmende. Atëherë, Lola vështroi tryezën. Po këto karotat këtu, çfarë janë? I përgjigjet Lola vllait. Vazhdojmë. Ti kujton se janë karota? I thash unë. Gabohesh rëndë. Janë rënjë portokalli nga planeti Jupiter. Tjetër, kurse mua më duken si karota, thiri Lola. Në Jupiter nuk rriten karotat. E vërtet? Tha Lola, sikur po më prishet mendja, ta provoj një me që vin nga Jupiteri. S'janë ka ndaj të këqija, shtoi duke u përtypur. Charlie, a do të më japësh edhe një nga ato? Dhe bëri me shenjë nga domatet. Si the? Një nga ato atje, belbëzoi. Një nga ato atje, belbëzova unë. Charlie. Po Charlie, një nga ato, mollët e arta, më pëlqejnë aq shumë. Më shkon goja lëng. Ej, Charlie, mos kujtove se ishin domate? Si ju duken këto fjalë? Ej, Charlie, mos kujtove se ishin domate? E diskutoj. Atëherë fëmijë, fillojmë me pyetjet rreth tekstit. Pyetja e parë. Kush e tregon ngjarjen? Që në fillim të ngjarjes ju thash tek hyrja
autori na njeh me personazhet, vendin ku zhvillohet ngjarja, kohën kur zhvillohet dhe personazhet. Kush e tregon ngjarjen fëmijë? Lola apo Charlie? Kush flet për motrën? Charlie. Pra, ngjarjen e tregon Charlie. Lola bën naze. Në të ngrënë apo në veshje? Ku është e kanjoze Lola, në të ngrënë apo në veshje? Loja zhvillohet në tryezë dhe në tryezë kemi ushqime, në të ngrënë. Charlie e detyroi Lolën të hante ushqim apo bëri një lojë që ajo të hante ushqimin? Si e mendoni ju pas leximit? Vëllai e detyroi haj se të bëjnë mirë, apo ai sajoi një lojë dhe Lola vet u bë pjesë e ushqimit, pra filloi të hante me kënaqësi. Sigurisht, përgjigjja e saktë është që ai bëri një lojë që ajo të hante. Një pyetje tjetër, Lola e kuptoi lojën e vëllait apo besoi vërtet se ushqimet vinin nga planeti Jupiter? Fëmijë, unë e lexova 2 herë fjalinë e fundit. Jo pa qëllim e lexova. Lola e kuptoi lojën e vëllait. Po mirë, ku zhvillohet ngjarja? Ngjarja zhvillohet në një familje, pikërisht në momentin kur ishin ulur, pra koha është koha e ushqyerjes. Ishin ulur për të ngrënë ushqim motër dhe vëlla. Vazhdojmë. Tjetër, kohën e morën vesh. Personazhet kush janë? Lola dhe Charlie, motër dhe vëlla. Si zhvillohet ngjarja? Lola, një vajzë tekanjoze, përkëdhelet, dhe ajo duke bërë proteste, në formë proteste, thërrejt nuk i dua zërzavatet, nuk i dua frutat, nuk dua asgjë. Charlie, mençur, mundohet ta bindë motrën për të ngrënë ushqimet që kishte gatuar mamja të ditë. Po si e bindi Charlie? Me detyrim? Sigurisht jo me detyrim. Charlie u mundua të sajonte një lojë që voglushja të hante ushqimet. Por Lola nuk ishte vajzë naive, edhe ajo ishte e zgjuar. Dhe në fund u fut në lojën e vëllait. Pra, pyetjen që ajo i bëri vëllait, ose përgjigjen në një moment tjetër, tregon se Lola e kuptoi lojën e vëllait, edhe ajo pastaj vazhdoi të bënte lojën. Ja pra, me komunikim të qetë dhe me argëtim, ato u morën vesh dhe gjithçka shkoi mirë. Ushqimi u konsumua nga të 2 fëmijët, u shijua dhe në vazhdimësi Lola nuk do bënte më të tilla naze. Shikojmë fjalët e reja. Fjalët e reja të shkrin gazit. Thotë Charlie që në fillim për motrën e tij, kështu na i prezanton, një voglushe që të shkrin gazit. Të shkrin gazit do të thotë të bën shumë për të qeshur. Cilat ishin momentet që Lola e bënte për të qeshur vëllan? Kur ajo bënte naze për ushqimin, nuk donte ushqimin. Fjala tjetër, Jupiter, është një planet, pra një trup qiellor. Ju i keni mësuar në lëndën e titurisë, fëmijë. Midis të tjerëve planetëve të tjerë, planeti sistemit tonë diellor, është dhe Jupiteri. Tjetër, më prishet mendja, do të thotë që ndërroj mendje. Ndryshe kisha menduar para disa minutave dhe ndryshe mendoj tani, pra kam ndruar mendje. Ose, kur dikush më jep prova bindëse, ja, si Lola me vëllain me Charlin, Charlie, me njëherë, Lolës, ndjes, ju prish mendja dhe filloi të konsumonte ushqimin. Pra e besoi, në fillim i besoi fjalët e Charlit, po më pas i zbuloi, ushqimi i shijoi dhe vazhdoi dhe ajo lojën. Vazhdojmë me ushtrime të tjera. A duhet të hamë çdo ushqim që gatuhet në shtëpi? A duhet të bëjmë naze? Pse? Po, duhet të hamë çdo ushqim që gatuhet në shtëpi. Sepse kjo quhet ushqyerje e shëndetshme. Ne dim që nëna tuaja fëmijë gjyshet
kush merret me gatimet në shtëpi, tregon kujdesin më të madh që për familjen e saj të gatuajë ushqimet më të mira të mundshme, dhe ato janë ushqimet e shëndetshme. Prandaj, të parat duhet të konsumoni ushqimet që gatuajnë në shtëpi. Tjetër, cilat janë ushqimet që të pëlqejnë më pak? Pse? Përgjigja e një voglushi, bashkëmoshatari i tuaj. Bamjet dhe spinaqi kanë një shije të veçantë. Bamjet e spinaqit, thot ai, kanë një shije të veçantë, prandaj më pëlqejnë më pak. Jo se nuk i ha fare, i ha edhe këto, por jo me dëshirë, siç konsumon ushqimet e tjera. Të gjithë kemi preferencat tona, po unë do t'ju jepja një këshill në këtë moment. Ani gjithçka ju serviret dhe ju gatuhet në shtëpi, sepse ashtu do jeni të shëndetshëm. Organizmi ka nevojë për të gjitha. Vazhdojmë. Shkruaj emrat e ushqimeve që përmenden në tregim duke i ndarë në dy grupe. Grupi i parë, fruta. Çfarë fruta përmenden në ushqim? Në tregimin ton, djes, pra kur tregon për tekat e vajzës, banane, portokallë dhe mollë. Po perimet që përmenden te ky tregim janë bizele, karota, patate, lule lakër, fasule, domate. Fëmijë, pak e nga pak erdhëm në fund të mësimit. Për detyrë shtëpie do t'ju rekomandoja ta mësoni pjesën mirë, ta lexoni dhe ta ritregoni atë para klasës. Shumë bukur të interpretoni me role edhe ato dy personazhe. Ndauni në grupe ndryshe në klasë dhe shumë bukur t'i interpretoni. Mirë, me detyrën e shtëpisë erdhëm në fund, ju falenderoj që ju kisha pjesë. Mirupafshim!